Bashkimi Europian përshëndet operacionin e gjërë antidrog të ndërmar nga policia shtetet të djelën. Në një postim në rjetët sociale, ambasadori i bëhes në vendin ton thot se lufta kundër krimit organizuar dhe trafiku të drogës është prioritetit kryesor në bashkimin e Europian. Ne mërë presim operacionin e gjërë antidrog të ndërmar sot në qytetet të ndryshmet të Shqipëris nga policia shtetet Shqiptar. Lufta kundër krimit organizuar dhe trafiku të drogës në Shqipëri është një prioritet kryesor për bashkimin e Tani, ne presim që jetimet penale dhe dënimet do të vazhdojnë me rezultate të i qëndrueshme. Shkruajti në një postim në Twitter, ambasadori i bashkimit e Europian në Shqipëri, Luigi Soreka. Në një aksion të gjërë të shtrirë në disa qytetet të vendit, policia shtetit e të djelën dy ish deputet, si dhe disa për antarve të të ashtuquajturve të fortët e shijakut. Një operacion e gjërë undërmor edhe për arrestimin e Klement Balilit, i konsideruar si eskobari i Balkanit, ndërsa kapje ti nuk u bëhe mundur.